Në seancën plenare të Kuvendit, Partia Demokratike kërkoi zhvillimin e një mocioni me debat mbi minimumin jetik, duke argumentuar se projekt buxheti i vitit 2026 duhet të adresojë rritjen e të ardhurave për grupet më të varfëra të shoqërisë. Deputeti Ajorita Tabaku theksoi se në këtë periudhë sipasaj standardi i jetesës për shumicën e qytetarëve ka rënë, ndërsa grupet sociale dhe pensionistët përballën me vështirësi të mëdha ekonomike. Gjatë muajve të fundit, Partia Demokratike ka prezantuar kërkesa me mocion për debat për fusha të ndryshme, duke nisur nga situata e rendit dhe krimit organizuar, duke vazhduar me shqetësimin e zgjedhjeve, po njëkohësisht dhe me minimumin jetik. Dua t'ju kujtoj të gjithëve që minimumi jetik ka qenë një propozim ligjor i Partisë Demokratike për disa legjislatura me radhë, por nga ana tjetër ka qenë edhe një kërkesë që ne kemi sjellë sa herë që është miratuar buxheti. Qeveria shqiptare e majt, në fakt, në vitin e 13 të mandatit të saj, nuk siguron dot një minimum jetik për qytetarët. Sot pensionistët janë shtresa më e varfër. Qeveria përsëri dhe me këtë buxhet refuzon që të ngrej pensionet. Nga ana tjetër, kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Badha rrëzoi mocionin e opozitës duke ironizuar për kërkesat e Partisë Demokratike dhe duke theksuar se diskutimet e vazhdueshme me mocion nuk sjellin zgjidhje konkrete. Ai akuzoi deputeten Tabaku për deklaratat e saj duke pohuar se pensionet dhe përfitimet sociale do të rriten në bazë të kërkesave opozitare. Të gënjesh pa tu dridhur buza dhe qerpiku është kurajë e madhe, edhe pse duhet t'i sqarojmë publikut që diskutimi në këtë moment nuk është diskutimi për thelbin, por është diskutimi për procedurë. Në konferencën e kryetarëve ua kemi thënë shumë qartë se kërkesa juaj e merr përgjigjen menjëherë pas kësaj pike të rendit ditës, kur qeveria shqiptare i paraqet popullit shqiptar buxhetin më të madh në historinë e vendit, 8.9 miliard euro, nga të cilat 1.7 miliard euro janë vetëm për politika sociale. Mocioni i Partisë Demokratike u rrëzua, por debati mbi masat për rritjen e standardit jetësor pritet të vazhdojë gjatë shqyrtimit të paketës fiskale dhe projekt buxhetit.